Kote fundit mbas ndeshjes me Skocin ka plasur një debat në ambientin sportive dhe debati është i fokusuar tek çështja Panucci po, Panucci jo. Për të folur lidhur me këtë gjë, un kam të ftuar një nga specialistët e futbollit shqiptar, një nga ekspertët, është Suleman Starova. Faleminderit që jeni këtu. Mersi. Unë me njerë mbas ndeshjes me Skocin, lezova një koment tuaj që kështë bërë në të nxehtë, dhe duket që ishit i paknaqur. Qa ka që nuk shkon me këtë komtare, se duket si është e njëta komtare, që ka qënë edhe bjazin, ka ndryshuar në gjë? Ka ndryshuar shumë. Qa për shumë? Po, lejon të them të më dhënë që dhe bjazi ndeshje fundit të ishe me Izraelin. 3-0, fitum këtu dhe u mundëm këtu dhe fitum 3-0 atje. Ndërkohë vjen Panucci, ngjeri pjesa e fundit aktivitetit. Dhe në këtë pjesë të aktivitetit, duke fitu nga rasti për të folë edhe për Panucci, ke parasysh. Deklaroj që të bënde një Shqipëri më sulmuese, me më shumë gola, etjerë, etjerë, dhe për mendimin tim, dhe i diku pa tendenca ti për ta realizuar gjëtë tjilë. Mirë po ishte për para faktit që duesh edhe të rinovohesh ekipi edhe të kishte rezultat. Për mendimin tim, ndeshjet e para ishin premtuese edhe unë kam qenë, le themi minorancë, për me gjithë edhe disa specialistë tjerë që na pëlqeu tendenca e ti për të bëhë një loj vërtet më sulmuese dhe ju kujtoj për shumë ndeshjen me Italinë këtu që lujtë mirë, në Spanjë që mundëm 3-0, po që skuadra vërtet lujtë mirë dhe nuk është pak thru që lujtë mirë me Spanjën, pra skuadra guzoj lujtë i lartë. Edhe me Italinë atje, nuk besoj si lujtë më keqë. Me Italinë Italinë. Po t'as periuda Panucci, Panucci ka për 1-0. Pra ka fitu me Liechtensteinin, barazojnë Maqedonia dhe u mundë të dyloje. Pas taj në këtë kohë fillojnë misore dhe këtu pas taj ne në këtë periud vështirë nga dush i trener më me eksperiencë. Panucci për në pjesë këtë trener atë e ri, kishte një eksperiencë pune me Capellon si së vënës trener, një vit me Livornon dhe më pak se i vit me Ternanën. Gjo, mund të ndodhë që një trener që ka, le themi, këtë loj backgroundi, me këtë përvoj modeste, të bëhet, të marrë një skuadrë si Shqipëria nacionale dhe të bëhet i sukses, mund të ndodhë? Zdo gjë mund të ndodhë, po më po flasë për më të mirën, se pra, kjo tendencë e sosme që kërkoni të trener tjetër, për mua nuk që ndronë, sepse kjo gjë duhet bëhet që në fillim. Ekipi kombëtar meriton një trener më kualitativ, jo se nuk mund të bëhet Panucci, por për çështën ku ndodhemi, kur gjithë duhet një kombëtare të mirë, kur fondet nuk mungojnë, do ishte më e mirë një trener ekspert, qoftë edhe një Italia, por me background, me CV, me eksperiencë, sepse pikërisht kjo është të them, që Panucci u ndesh me këto vështirësi që kishte skuadra. Kush ishin vështirësit? E para punës, lojtarë titullarë si Sadiku, Roshi, ishin dëmtuar, apo Greza më vonë. Disa lojtarë filluan të humbasin skuadra dhe ishin pa skuadra. Pra kishim një rënje titullarëve, le të themi të periudhës dhe bjazit. Ju përkoni gjërat që s'kan lidhje me Panuccin. Ka qënë fatit keqë Panucci? Unë po them për anët pozitive dhe negative. Pra, u përbalë me këtë fatkesit vetë që nuk ishe lojtarët më të mirë për momentin. Pas taj, sigurisht, dalin padhet metat e këti, si një trener pa eksperiencë që nuk e njifte, ka bërë shumë eksperimente, dhe ka tregu dhe lëkundje në bindet e ti, ka provu shumë lojtarë. Gjë keqë, thoti? Dhe... Të provu shumë lojtarë, gjë keqë? Jo, provu shumë lojtarë, po e fundit është kjo që i del kundra bindjeve të veta, pra i kërptashti këthejet nga jo ideja e ti që dun nuk mund të bëja të që premtova, por nga rezultatet jo të mirë atë kovët fundit, bën një hapër mrapa, kërkom falje, dhe kjo është momenti pra kur kryohet kjo situatë Shqipëri që diskutohet Panucci të rria po mësëri. Gjo, jo përmëndët disa lojtarë që ishin me probleme, ishin lënduar, nuk luanin. Sot, nuk e di, mos suksesi i kombëtarës tonë lidhët edhe me formën e ca lojtarëve. Fjallë vjen Hysaj, para 2 vjetër që ishte lojtarë i rëndësishme në Napolit. Sot
nuk është më lojtari i rëndësishëm i Napolit, është lojtari që rrjedhën stol. Shiko, Hysaj është një lojtar që vlera ti nuk diskutohen, lunë me skuadrë që të nivele të larta dhe ekipit kombëtar i mungojnë lojtar si Hysaj. Por roli ti në skuadrë është, dhe themi modest, është një mbrojtës krau që do ishë ndryshë të ishte një titular i Napolit sulmus, apo një mes fërshor. Është një post, dhe me thënë, që s'pun të janë. Ti ke i mendim shorë, le themi për qëmus për mbrojtësit? Jo, absolutisht jo, po. Atë famë që ka i lojtarë, po ta kishte si sulmuz dhe ishte ndryshe. Pra rendimenti ai nuk mund të shpëtojë skuadrën i vetëm. Tash ato që kanë ndodhur konkretisht janë nuk është pak të mund të mbasësh Sadiku një periudhë relativisht e gjatë apo Roshin si lojtar fiks titullar. Çfarë ndodh me titullarët e tjerë tash? Mavraj humbet skuadrën. Po përjedhoi humbet dhe formën. Veseli nuk ka skuadër, plas lojtar formacionit. Disa lojtar si Basha apo Memusha i kanë filluar pikjada. Kështu që kjo është, to ishin vështësitë e Panuçit. Por, duhet them edhe, ato që kemi konstatuar nga jashtë, që është tregu, nuk ka bitje ke idetë e veta, duke t'i lëkundur, të t'japi shembull për shembull. Grumëllon ekipin për para Skocis me grumëllon 22 lojtarë zakonisht, apo jo. Momentin e fundit nuk përgjigjet një lojtar që është në udhëkryq midis Shqipërisë apo Kosovës, dhe se kont fundi me që lojtar nuk vjen, ai merr grumullon kaçën. E grumullon pra jashtë, ju kriju mundësia dhe e mori. Dhe ky lojtar për jerë formacion. Ose ka... Absurde. Ose ka... është kriju i situatë dhe ke skuadra, pak të ndërri tani që... Një lojtar që ndjen vetën që ka lojtë mirë, merë dhe përgëzime, në është në tjetër nuk luhë. Kështu që gjithë të lëvë... Qa, është në presione, përse i merdo vendimë? Jo, a ju lufton me vetën e ti, pra, ka arë për të bëjë një dhadhe deklarata që të bëjë skuadrë musulmuse, më këshu, pasaj u përbalë me vështësit, dhe vështësia është e përstrisë, shumë e madhe, kur ti do edhe trajnë një forë skuadrë në dhe të keshë rezultat. Gjo, kur një trajnër ka një objektiv të sektuar, si që është rasi Panuçi, dhe gjerë diktuar dhe tha do ndërtoj një skuadrë musulmuse. Edhe mund të qëlloj që në një apo dy ndeshje, kjo formulë nuk funksionon. A i duhet këthet mbrapsht të ndryshoj strategji, apo duhet këmë ngullit e këtë ideja ti fikse? I trajneri mirë, që bërë? Idet nuk janë fikse, du t'jesh i pregatit në ratë parë, dhe prajnë thëmë një trajner me eksperiencës që kojnë varsit skuadrës, kundërshtarve, situatës, vendosi për mënyrën e lojës. Se nuk është po bindet, një trajneri ka për mënyrën e lojës. Po ka shumë trajnerën që nuk e di, i asociojnë me 4-4-2 ose me 4-5-1 ime. Shiko, teoria, dhe më dhëmë, parimi është që në bazë lojtarëve bëhet edhe formacionin. Në bazë lojtarëve pranon dhe objektivat e një skuadre. Në rast se ti pranon një objektiv, për shembull, që nuk i përshtatet lojtarëve, trajneri nuk afrohet. Kur objektivat janë për te mundësive. Konkretisht, Panuçi i levertiste marja e ekipit kombëtar shqiptarë. Sepse përsërisht ishte trajner me Gaperën, zëvendës trajner, një eksperiencë, jo e pakët, por shumë pak në Itali, tash një vit me Livornën dhe Pamuç vitin me atë. Kështu që nuk është e përsërisht që nuk është që nuk bëhet një trajner i mirë, mund bëhet, i ka gjitha shanset. Por ne, si kombëtare shqipe, me këtë ekip, modest që kemi, mund të merrim një trajner më të mirë. Në rastin konkret ku jemi tashti, unë jam që mos lëvizit, sepse... A, po ta kështë të ndorë nuk të hiqe? Ja, në mënyrë absolute jo, sepse unë do zgjidhe i trajner më të mirë, jo Panuçin, por kushtet që jemi aktuale, edhe për faktin e situatës që ndodhimi, ne mas tre muajve na fillojnë kualifikuset e Europianit, dhe një gjë është mirë është bërë, sepse ai ka një vit tashi që i ka bërë 14 ndeshje, dhe themi, i ka kalu të më thënë njef situatën shumë mirë. Edhe në kushtet do t'ishte gabim që të marrë një trajner i ri, i cili do të fillon prapë nga e para me eksperimente, duke pa tendencën që trajner shqiptar, ai që drejton futbollin, nuk e ka në mendje. Kështu që një trajner i ujë do të përballesh me vështirësi të mëdha. Edhe se unë kam parë nga dashuria e madhe që ekziston për futbollin italian, është një shkollë e madhe, nuk diskutohet. Këtu edhe eksperimentohet, u morën për Partizanin, u morën Juliano. Ajo është një temë tjetër. Po jeta gjë është? Jo. Juliano si Panuçi është, apo jo? Juliano jemi, le të themi që edhe Juliano pa eksperiencë në fushën e trajnimit. E pra në këtu kuptimi, njësoj.
është tjetër gjë fama që kesi lojtarë dhe tjetër gjë eksperienca. Pra, mund të marrësh një trener në Itali që mund të ketë 10 vjet në kurrizë Serie A për shembull. Atëre po. Pra ne kemi nevojë për një trener që ne nuk duhet i vëmë në diskutim atë bagazhin e tij. Duhet t'i sprovojmë në mënyrë që pastaj shikojmë lojtarët tanë. Në kushtet kur ky është një trener i ri, patjetër do presë edhe gabime. Po gabimet nuk është se je një trener skuadre që ke kot, ke më shumë kohë në dispozicion që të punosh, edhe lejohen edhe disa gabime të vogla, por në kushtet kur ti ke vetëm 6 takime, le të themi, për kualifikuset, trenerët duhet të gabojnë në asnjë moment. Treneri ka rol të madh në suksesin dhe dështimin e një skuadre? Treneri ka rol vendimtar, qoftë për rezultatin pozitiv, qoftë për negativin, nuk përjashtohet në dy anët. Por roli e tij ka lidhje me... Por rezultatet negative, historia të tregu që rëndohet më shumë treneri, pa drejtësisht se sa skuadra. Jo, por roli i madh i trenerit ka lidhje me, le të themi, me skema taktike, apo ka lidhje me motivimin që i bën në dhomat e zhveshjes? Është komplekse. Për çfarë duhet eksperienca? Eksperienca duhet për shembull qitë në afat periudhë kohore relativisht shkurtër, ti duhet të dallosh se kush është më mirë muçi apo sula. Apo jo, ke zgjedhjet, ke seleksionimi, ke mënyra stërvitjes kur ke skuadër. Kurse trenerët e ekipit kombëtar janë selektor. Shikojnë, duhet syrin të zgjedhësh më të mirët edhe në bazë të ideve që ke vetë ndërtosh edhe skuadrat për të realizuar objektivin. Kush është trajneri më mirë në botë? Për mua nuk ka më të mirë në botë, po ka për momentin trajner suksesin. Siç mund të përmend për shembull Guardiolën aktualisht ke City apo Kloppin ke Dortmundi. Trajneri i Belgjikës kombëtares. Pra trajner momenti. Pastaj janë një elit trajnerësh. Përmend asnjë italian. Janë një elit sepse nuk është momenti i tyre, pavarësisht se është momenti i Sarit. Le të themi padyshim që është trajner i mirë, edhe i suksesshëm, po le të referohemi këtu në dy vjetë, Napoli dhe kjo. Edhe ke Empoli që dha shenjat e para. Pra ka një grup trajnerësh që janë elit, ku futet dhe Sari, ku futet edhe Conte, edhe Lippi, edhe gjithë që përmenda unë. Një grup elit, edhe në bazë tyre shkon edhe ajo, edhe mënyra pagesës, pasaj është një elit tjetër, këtu do ishte mira që ekipi kombëtar të ishte në një trajner të grupit dytë, le të themi, se s'po themi ato që marrin nga 2-3 milion euro në sezon, apo 4, apo më tepër 10, por me kombëtar. Pra, na duhet një trajner, le të themi pra nevojat tona që të jetë me bagazh, me CV, por që kushton. Jo, ka shumë trajnerë të mirë që merr nga skuadra e madhe, sepse janë trajnerë të mirë, mirë po shkojnë aty, rrin 2-3 vjet dhe le të themi nuk janë suksesshëm. Ç'a ndodh? Është gabuar, trajneri nuk është dashur i mirë apo shikojtë se kjo është komplekse shumë, për shembull, ku ti referohemi? Do të referohemi Guardiolës për shemb, atë Mourinho's për shemb. Mo Mourinho's. Mourinho. Ti ke simpati për Mourinho? Po, padyshim që kam dhe antipatitë e mia, kupton, për mënyrën e sjelljes apo duke stërvit në Angli i gjuhë kolegut në Skoci ose në Portugali. I gjuhë e kërë shumë me fjalë, verbal. Po, me tjetër. Po është një show që bën për të largu ndoshta edhe vëmendjen nga skuadra e tij. Është tip mediatiku. Po unë do thoja këtë që trajnerët për shembull Mourinho pati sukses me Porton dhe shkoi këtë Chelsea. Kur në moment që trajneri kap një rezultat kërkon gjithmonë skuadrën më të mirë, se në bazë të aftësive vetë kërkon edhe skuadrën e mirë që të kesh edhe më mundësi për sukses. Pastaj është edhe ana financiare që trajnerët zotrin kalon një kohë gjatë dhe nuk do të rrin pas skuadrë. Edhe pastaj trajneri suksesin dhe mos suksesin e kanë gjatë. Shumë. Në kuptimin që një trajner i mirë 30% rregullon skuadrën. Një keq thonë që dëmton shumë. Këto janë shifra që ti nxjerr nga xhepi apo kjo është eksperienca ime dhe mendimi shumë specialistëve në botë për këtë, për rolin e trajnerit tras. Gjot, Debiazi, suksesi kombëtarës Debiazit, lidhet me Debiazin, apo ishte i moment, do përton, fati? Absolutisht jo, nuk unë, aju kam rritë dhe veta, po mund të t'jap një opinion timi që kam dhe më rëpara, Debiazi ishte në kushtet e luksit ku erdi kene, nuk ishte objektiva, konkrete, dhe kishte një
kohë relativisht gjatë për të punu dhe për të seleksionu. Edhe kur një trener ka këtë lloj luksi, unë prandaj jam përdesa dhe kam zënatin e trenerit, edhe them që e mira është që treneri duhet të ketë një kohë gjatë, presidentat apo ato që të klubeve apo të federatave, kur mendojnë të marrin trener, duhet mendojnë mirë që të marrin trenerin e mirë. Dhe pastaj kur e marrin, kur vendosin, duhet të japin kohën e nevojshme. Edhe Panucci bën pjesë këtë gjithë trenerët e tjerë që me humor do kohën e nevojshme dhe kohën e nevojshme është tamam. Ka një vit që punon më tepër se një vit dhe tash është momenti për të dhënë rezultat. Edhe sa ishte në presionin, ai De Biasi ka vendosur një stek këtu, kupton? Është atëherë kjo steka këtu është artificiale. Pra ne dim shumë mirë që po të them kokën mbrapa, memorien De Biasi ka pasur edhe dështimet e veta. Kujtoj një ndeshje për shembull. S'po e them emrin e ndeshjes, por pas lojës. Aha. Po e vras trurin ta mendoja atë ndeshje, po thelbi është ky që ishte një ndeshje në ditë mërkure dhe në fund javë të dielën bëhet ndeshje tjetër po zyrtare. E kritikoi gjithë kritikët e kritikun, por kritika shkoi edhe në mas. Dhe ai brenda 3 ditëve bëri si sta gjithë popullin, ndroi formacionin. Gjithçka e gabuar. Kjo nuk është gjë e mirë, është trajneri i mirë nuk duhet të gjesh as i gabim, sidomos te ekipet kombëtare. Vetëm se presionit popullor nuk e bën. Pastaj po ne duhet të flasim hapur sepse De Biasi shkoi me Gjilpëra në Europian. U desh edhe një injekcion që të shkoqim në Europian. Pra, ai suksesi populli ka dëshirë pa kombëtarin në Europian, po ne e dim se si shkum në Europian, kuptohet? Jo, me fjalë sipas te skuadra kombëtare jonë që shkoi në Europian e marr në letër, nuk e meriton të shkonte në Europian. Atë e meritonte, se meritonte, unë di që në udeshën ca injekcione për të shku. Nuk shumë thjesht me forcat tona. E pra, kjo është përfundimi ku arri jonë, pra, morëm 3 pikë tavolinë me sërbët, patëm dhe një ndim të vogël nga dy ndeshët me Armeninë dhe kështu shku. Dhe më ka bërë përshtypje një gjë, Shqipëria shkoi në Europian dhe u prezantua dhe mirë, edhe nuk e di, kjo që në sulmusë jonë, ofton, bërë element figure. Shiko, vështirësia është shkosh. Dhe kur përballesh me skuadrat mëdha në një kompeticion të tillë, nuk ke çahum. Ke vetëm shans për rezultate pozitive. Po unë kisha shumë frikë se ne do fliqeshëm aty, por ne jo, ndërkohë ne kishim një brez shumë të mirë. Kemi pas breza më të mirë, po le të referohemi europianit, kishim lojtarë të mirë që ishin për fatin e mirë, ishin gjithë lojtarë me skuadër. Ishin gjithë titullarë nëpër skuadrat modeste, jo si tjerët, por është gjë e madhe kur lojtari ka për shkak Mavri ka qenë pas skuadër, po reflektohet në skuadër lojtari titullar i jone. U bën 4-5 ndeshje rradhasi që ai gabon në çdo lojë. Po një lojtar. Një shembull, po ka edhe të tjerë, Veseli që nuk aktivizohet. Po një lojtar që s'ka skuadër, mund futet me kombëtarën? Tash ti shembuj të përveçëm gjen edhe në nivelet më të larta. Unë kujtoj Podolskin për shkakun që ishte rezervë ke Bayerni dhe ishte titullari i kombëtarës. Kene, kur ke luksin të kesh një roz gjërë, shumë futbolist, kesh konkurencë, parimi që kush lunë, vjen në ekip kombëtar, është i domosdoshëm. Por në kushtet kur ti nuk e ke, fillon pastaj ndesh kundra vetës, sepse në qofë se ti nuk merë qikadheshin që nuk luan në Superligën Turke, në formacion, një kohë që po të luj në Kroaci, me Lokomotivën, a i mund të edhe golçënusë. Pra, Çikalleshi nuk është afru pikrisë se nuk po lunë, po po lunin, aju është pjestare një skuadre Superligës Turke. Ndërsa, Marva që s'ka lujtë, ka ardhë për shëmën. Këto janë, nuk e kemi luksin, ka mund mendimin që se nuk lunë me skuadrën vetë, mos të afrojë në ekipë kombëtarë. Sidomos në këtë periullë që jemi të ashi. Kosovarët kanë prodhojnë, janë një industri, se thua që prodhimin e futbolistëve më e madhe, më fuqishme. Ju, me që shpjegoni? Jo ka një shpjegim thjesht që ato traditën e kam pas, lojtarët më të mirë tonët, nga Kosova kanë qenë. Unë mund them që lojtari më i mirë gjithë kohërave ka qenë Riza Lushta, si pas specialistëve të kohës. Riza Lushta ka qenë Kosovar që lundë me Sportklub Tiranën dhe përfundojnë në Juventus, ka bëtë 82 gola me Juven. Ka qenë një nga lojtarët më të famshëm të kohës, por lufta nuk e lejoi që të shfaqesh dhe në Europë. Është krahasuar me më të mëdhenjtë të Italisë, me Piolin, me Acën.
Pastaj se kanë qenë një 10 futbolistë tonë që militojshin në Serie A të Italisë, dhe kur Bogdani shkoi me Regjinën, filloi historia të kujtohen lojtarët Lushta, Kryeziu, Loro Boriçi, Slave Lambi, etj. Kanë qenë një 10-15 lojtarë të klasit që kanë militu në Serie A. Kështu që kjo është historia. Dhe duke qenë që kanë militu në kampionat të Jugoslavisë, kanë pasur dhe tradita, dhe kjo është edhe arsyeja, janë sigurisht përpara nesh mysafirë në Europë, dhe vazhdon që të dy ekipet tona, dhe Shqipëria dhe Kosova, kryesisht në bazën e kemi me lojtarët të Kosovës. Gjostarova, ne ishim në Europianë dhe për mua është një nga gjërat më të rëndësishme në historinë e futbollit shqiptar, bile më rëndësishme, ja? Sepse është shalamet vitrine. Është diskutohet. Edhe problemi është që pse përmena unë ato injeksionet. Problemi është që mas një suksesi, është shumë vështirë për atë që vjen që merë kombëtarën. Shikoni ekipin e Kosovës, filloi pjesëmarrjen me një trajner relativisht të ri, por me eksperiencë ndihmës trajneri, dhe për mendimin tim ai bëri mirë, rezultatet nuk i kishte të mira, por bëri mirë, por më njëherë, mas një viti, ato mori një trajner zviceran që ka një eksperiencë shumë të madhe. Ka eksperiencën e madhe dhe tashi është koha që ato të kërkojnë rezultat. Nuk ishte vjet momenti për Kosovën, tashi kanë hyrë direkt për edhe ne kemi kohë që tashi kemi filluar me objektivat e qarta, kush jep vazhdon punën, kush nuk jep duhet të hapi kranë. Ti një trajner shqiptar në kryet kombëtares nuk e përfituron dot, a? Jo, nuk e kanë ato që drejtojnë futbollin, po. Po është mund të bëhet. Në kushtet konkrete, nëse dështon Panucci? Do të dështon dhe do të largohesh Panucci, këtë punë e bëndë më mirë një taner shqiptar se si një nga jashtë. Për vetë momentin që për 3 muaj fillojnë kualifikuset, dhe si njofin taner shqiptar, futbolistët nuk i njef një që sa po ti të roket në derë dhe i kërkon që të vi mas 3 muaj drejtoj kombëtare. Kjo është ideja. Unë do doja shumë që ne të aprovoni me një trener shqiptar. Unë nuk e di pse do doja, po do kisha qejf të shifej një trener shqiptar në kryet kombëtares. Mbas shumë kohësh. Ja, është dëshirë e juaja, dëshirë edhe sigurisht edhe gjithë treningut shqiptar, ato që stërvisin këtu e kanë ëndra më e madhe një trajner është në fund fare të arrin majat në ekip drejtoi ekipin kombëtar apo u ishte njëshë në kështu me radhë. Fakti është që për një kohë gjatë ne kemi pas rezultate me trajner shqiptar. Pastaj u bë eksperimentimi me Tujit, nuk u bë keq. Por problemi është që kur shko ke trajneri, nuk ka rëndësi pastaj shqiptar apo i huaj. Rëndësi ka se çfarë vlerë ka trajneri. Ja, për të mbyllur, e nisa për të thënë që çfarë, që ne ishim në Europian edhe ishte një ngjarje e bukur, ishte e gëzueshme, hareshme për të gjithë. U kënaqëm. Problemi është, mu thaft goja, un kam frikë se nuk ka për të përsëritur më. Jo. Un them që të bëhesh optimist, sepse kushtet për shkuën në Europian tash janë më ndryshe, për mirë flas. Problemi është që ti shikoj Italinë për shemb. Italia nuk shkoi dot në botror, gjithajë Itali. Edhe nuk mund të rish gjithkohës nivele të larta. Ke Hollandën, ka 2 vjet që vuan dhe tashi po jep sinjalet që po bëjnë skuadër. Nuk mund të rish gjithkohës siç ka qenë Gjermania për shemb, që e ke gjithkohës nga i treti ke i pari. Par, dy, tret. Por ne kemi talente të reja në Xhiro, ka talente të reja që ne kemi këtë lloj vështirësie, por me shpresë pra që ndërtojmë skuadër për këtë lloj objektivi, për shkuën Europian, pse jo dhe në botëror. Kushtet janë të mira për shku, por së pari duhet bëhet skuadra. Dhe ne tash aktualisht jemi në një moment që po ndërtojmë skuadër. Jemi në moment vështirë, sepse kemi shumë gjëra për të korrigjuar dhe kjo bari ka ra Panucit, sepse janë shumë lojtarë që janë jashtë forme, që janë pas skuadër, që janë disa lojtar titullar trashëgu nga koha e Biazit, të themi kështu, që po i vjen fundi karrierës, siç është Basha, siç është Memushaj. Kështu që këto janë vështirësitë e momentit. Mirë, unë të falenderoj shumë që erdhën provokacia për të bërë të bisedë me sportin. Së kënaqësi.
Ky është edhe fundi I programit Provokacja për sonte, ku unë përveç Starovës, si ne falenderoj edhe një herë, kanë pasur të ftuar Dritan Hilën, me cilën bëra bisedë lidhur me Mitat Frashin, pata të ftuar dhe Ermal Mamaqin, me cilën bëra bisedë të lezetshme. Bashkë do shihemi ditën e martë në orën 20:00. Deri atëherë, tung.